Përshëndetje, unë jam Megi Projani dhe këto janë përgjigjet e mia për after party-n e Luanës. Prezantime. Megi si bëhet? Pse, nga që jam nga Elbasani? Kim Kardashian? Po thëmë zemina Vasjari me qësë është binjak si unë dhe me ndoj që kemi më ngjitë shumë si tip. Po edhe njërë. Aj. Unë përfitoj shumë kënaqësi edhe kur bëj surpriza edhe kur më bëjnë surpriza. Por nuk mjaftohem dot vetëm kur më bëjnë surpriza. Unë jam njëri që dua ta surprizoj personin që kam afër. E varet nga personi. Si të zjerë. Do kapja në i gotë që më ka ngellur fiksin. Azja. Jo, them se... Boni pak më të ëmbla. Jo, kam pirë shumë dhe. Nuk mbaj lidhje në distancë. Nuk kam asnjë dedikim specifik. Për çdo që mund t'i përkoj kjo pyetje, thjesht më duaj. Më duaj ashtu si që jam, më duaj me gjithë të metat dhe të mirat e mia. Që jam unë. Faleminderit që na ndoqët, këto ishin përgjigjet e mia. Ju ftoj të na ndiqni në kanalin e Luanës në YouTube. Ju pushoj fort.